A ndoshta duhet të ketë sanksione ndaj Serbisë, të hiqen sanksionet Kosovës, a duhet Kosova të luftojë më fort apo ta përdorë më fort luginën e Preshevës kundër Serbisë? Mendoj se komuniteti ndërkombëtar uroi dhe dëshoi të nxjerrë mësime. Të nxjerrë mësime se përkdheljet ndaj Vučićit janë një faktor që na sollën këtu. Pranvera, diktatort, njerëzit jo të lirë, nuk mund t'i akuzosh se po fshehin atë që bëjnë. Aleksandar Vučić, i gjykuar në tre aspektet më kryesore të politikës tij. Së pari, i gjykuar në raport me Rusinë, ai është vendi i vetëm që nuk pranon të vendosë sanksione ndaj Rusisë dhe qëndron si prapavi e agresorit rus në Ballkan. Ai takoi ambasadorin menjëherë pas ngjarjes së Rusisë. Si qëndron si po. Nuk e fshet. Së dyti. Aleksandar Vučić është autor i një seri, i një zinxhiri të pafund provokacionesh në Kosovë, me cila dëshmon se ai haptas nuk ka hequr dorë nga Kosova, me cila dëshmon se ai bën gjithçka ose përndarjen ose vendosjen e shtetit serb në Kosovë nëpërmjet Srpska Republika. Pra, Vučić nuk ka normën të vijë nga prendimi. Vučić nuk tërhiqet nga alianca me Rusinë. Vučić nuk tërhiqet nga projekti i Serbisë së Madhe. Ndaj dhe uroj dhe shpresoj që këto qëndrime të tij të nxirret një mësim i madh. Kosova është territor i NATO-s. Serbia është territor i Rusisë. Dhe nuk mund të luhet më në këtë mënyrë. Aleksandar Vučić bashkë me veglën e tij Edi Rama janë të interesuar për ndarjen e Kosovës.